Ekipi i dy shqiptarëve të vetëm që marrin pjesë në Champions, Ancia Golli dhe Admir Teli, e kanë mbyllur me fitorin takimin e parë të raundit të tretë eliminator të turneut prestigjioz. Azerët e Karabag Dam mundën 2-1 Red Bull Salzburg, edhe pse qendrëmbrojtësi Admir Teli u bë protagonist negativ për ekipin e tij në minutën e 42 të takimit me kartonin e kush. Vendasit kaluan avantazhin në minutën e dytë, ndërsa ndeshja mori një rrjedh pozitive për ta, kur austriakët mbetën me një lojtar më pak pas daljes me të kuqe të Zhvegler në minutën e 34. Por 8 minuta më vonë, pas një topi të prekur me dorë qëllimisht, Admir Teli, që është dhe kapiteni Karabag, la skuadrën me 10 lojtar pas kartonit të dytë të verdhë. Austriakët barazuan në minutën e 77 me Soriano, ndërsa goli fitores për kampionët e Azerbajxhanit erdhi 4 minuta nga fundi me Reinaldo, që gjithashtu ndëshkua me karton të kuq. Ndërkohë shqiptari tjetër i Karabag, mbrojtësi Ancia Golli, luajti në këtë ndeshje për 90 minuta. Nga rezultatet e tjera surprizë të këtij turi, spikatën fitoria e Legias ndaj Celtic 4-1, ndërsa Beşiktaş mundi Feyenoord në Holland 2-1.